për drejt, jam të një në rubrikën opinion, lidem drejt për së drejt, me analistin Fatos Lubonja për diskutuar vizitën e Zotit Clinton, ish presidentit shtetëve të bashkuarët Amerikës dhe jo vetëm. Përshëndetje, Zotit Lubonja, më të vini. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje dhe unë. E, do doja të, të merja mendimin tuaj, në optikën tuaj si është parë vizita e Zotit Clinton dhe mesajet që i përsolli, e i përsoli ditën e djeshme në atë ceremoni që e pam të gjithë në fakt të kishim goxha kureshti edhe pse u super diskutua se kjo ishte një vizit e, e bërë me kërkes të kërëm një si trama. Si e pat ju ardhjen e Zotit Clinton në Shqipëri për herë të parë? Si e pa shumë, po, mund të themë se si e pa gjithë shqiptarët e kam të vështirë. Unë thëmë drejtë në Hendoqa, mm Hendoqa -hmm. të ritransmetuar jo direkt, edhe unë djeva unë djeva keq. Pse? Për popullin shqiptar. Sepse pash një më kujtua ajo koha kur vinte Krushovi, kur vinte Quen Laj, se unë jam qiki vjetër, mm -hmm kur mbi gjithë populli, dhe priteshin si kur për ardhur zoti mbi tokë, dhe të gjithë me flamuj, dhe mbaj një fjalim ku Krushovë t'i thoi, ti e babaj yënë, ti e kështu, i thosht e në veri, këpëton. Quenë lajtë, po kështu, janë nga këta, dhe më të famshmit, se kanë narurë. E kjo më kujtua, dhe më thënë, edhe i fjali Miram, sigurisht e bërë në mënyrën më modernë në shekullin 21 me kuptimin e e dekorit e disa gjërave, por në thelbë kjo ishte fryma, një popull të cilit i shplajnë trutë, një provincë e mjerë, që s'ka zhvilluar do të një mendim kritikë, Uhum. që e ka ditën më të shënuar, ditën kur i vjen a i një nga ta përfajtësusit e përandoris, përandori vetë mundësisht, kupton, të i bëjnë një vizitë, dhe kjo mbajtë mëndë, edhe a i majordomi i vëndit, si që ishte kryeministri mban një fjalim të turpshëm, të të si pas mendimit tim, përshka të përmbajtës e fjalimit, se edhe ati do t'i këtë artë turpë. Po gjëja që më bërit më vi më turp ishte kur i rreshtuan ata fëmit me e shkret që i përtorën atje me emrat Clinton apo Hillary. Nuk ishte Ajo, një gjetje e bukur për ju? Edhe në kohën e në verës, Kjo është fatë se ka njërë që ju duket shumë e bukur, se gjërsa e kanë zjerë ati është dukur e bukur. Uh -huh. Po mua më, më kujtoj ata shqiptarët që mërnin emrin Lenin, Stalin, ka pas dhe Hitler për para, kuptonë dhe s'kanë emrat e gjyshërve, s'kanë emrat. Nuk ka në i vënd tjetër që vën dhe emrat fëmive nuk ka në i vënd emancipuar nga to. sepse duhet jesh shumë vënd vasal, shumë i pa pjekur për të bërë këto akte. Zërë në mënja, realisht, ku ti shërbeu kjo vizite e zotit Clinton në Shqipëri? Kjo i shërbeu Kryeministri Rama, pa dëshim, dhe ishte organizuar nga Kryeministri Rama për të shërbyer politikave të ti, që në momentin e aktual, janë të përqëndruara, si që kam shkruar në një shkrimin tim, për të kundështuar dhe luftuar Albin Kurtin, i cili përfajson një diçka, një pushtet, i cili është krejtësisht në kundështim me pushtetin që e mbanë në këmbë e Ramën. Pra, Edi Rama kam shkruar, mbajt, karikja e ti mbajt në këmbë nga katër këmbët që ka karikja, njëra është oligarkia, njëra është krimi organizuar që dominon e ekonomin shqiptare, e treta janë medjat ku investojnë këta me shumic, dhe katra janë partnerë ndërkomtarë. Dhe ky është mediatori që luan me, me këtët katër pushtete, dhe një nga atut më të forta, lojen më të fort, këmba më e fort, kanë qënë gjithmonë historikisht në në Shqipëri, për shkak të saj mendësis që thash më herët të Krushovit, apo Quen Lajt, apo Shkopër Parave të Musolinit, e kështu. E dhe ai luan pikërisht për të marr, si më thonë, për t'i thënë që un po me un po me djej po ju zgjidh problemin që ju ka krijuar ai nacionalistri ekstremisti radikal i destabilizuesin Kosovë që quhet Arbin Kurti. Mm. Por në një mënyrë shumë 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 të, rafi, të rafinuar, është të rafinuar për ne, po populli nuk e di. Un për shemb do të isha shumë kurioz ta di se si e kanë pritur në Kosovë këtë. Do më dhënë, ishte qarta si njeri u që të shliroj, pra të cilis mund t'i themi jo, na kritikoj këto që po bëjmë. Apo jo? Ishte mesajji, po të dëgjoj e fjalim në ramës, ishte imbushur me citime të Clintoni ku fliste për pachen, për dialogun, për gjitha këto që e kishin frunzuar këtë që në rinin e hershme, kur ishte piktor dhe me dhe se do bëjë politikanë dhe pastaj edhe Tony Blair i më mbraba, ndërko që Më thoni ju mua se një kështë se ka qënë ka që frimzuar ky nga fryma e pachis e dialogut, si s'ka bjellë në qikë pache e dialog në këtë Shqipëri, po vetëm konflikte, vetëm sharje, vetëm luft kundrështarve në mënyrën më të më egrë. Tani, e... uh... Përfajsuis të PDK-s e kanë kan komentuar e, zotin Clinton dhe mesajët që a i përcoli e ditën e djeshme në ceremoniku, kanë thënë se ishte një kamban dhe këmbana e fundit e, për Kosovë, për nga në tjetër, e, zotin Clinton dha disa mesajët të rëndësishme për Kosovën, kësi që ishte që të nësionimi situatës në veri, Shqiptare duhet jenë në vëndin dhe në kohën e tyre në historika, thënë e, zotin Clinton. E, si pat këto mesajët që soli e, zotin Clinton një president që ka luajtur dhe ka bërë historinë për Kosovën, duke e shpadur edhe shtetë pavarë në ato vite 1999-ën? Jo, shtetë pavarë nuk e shpadur atere, dhe tjeri në qikë më të informuar, po unë e pas të keq informuar të Clintonin, minimumi, për të mos të të keq për Sepse... Të keq informuar në lidhje me qëfarë? me qa pëndodhë në, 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 Kosovë, uhum. se kush janë shkaktarët e asaj krize, sepse duket si kush shkaktarët janë, nuk, janë, janë shqiptarët. Normalisht, ajo kriz, në thelbin e vetë, është shkaktuar nga fakti se Serbia dhe Vucicin, kryetë saj, janë të vendosur të betuar që të mos e njohin Kosovën, të mos e njohin, ndërko që Kosova kërkon panvarësin që ja kanë njohur këta Amerikanët edhe ata që përmëndira. Për këtë poflisja edhe unë shparë. Dhe, dhe, prandaj në këtë konflikt minimalisht dueshin trajtuar të dy palët. Por kur ki ti ke kërë e ministrin shqiptarë, pra them që kjo është i keq informuar, i cili në vënd që të mbaj një qëndrim që ja përsakton dhe kushtetuta afer Kosovës, afer ndjeshmërisë Kosovës në këtë konflikt, nuk po them se s'mund të ketë përgjegjësi dhel Albin Albin Kurti, po i pranojmë dhe sa përgjegjësi të Albin Kurtit në këtë konflikt. Por, e, po të shi, po të jesh në krahun e shqiptarëve do shikosh më shumë përgjegjësitë e pamohushme të Vučičićit dhe të Serbisë. Dhe Shqipëria duhet të ishte më afër. Ndërkohë që ky ka hall tjetër. Ky ka hall, ta përdori këtë, siç ka përdor ndërkontaret vazhdimisht ju kujtoj se nuk është në të njëjtën linjë kur kur lufton opozitën nëpërmjet amerikanëve apo jo menon non grata dhe me ato, ëh? Është në këtë linjë dhe i përdor ata duke shfrytzuar këtë krizë që është krijuar në Kosovë ku Albin Kurti. Për mendimin tim, në thelbin e vet ka një qendrim të drejtë dhe që duhet mbështetur. Pastaj mos harrojmë që po këta amerikanë rrezuan Albin Kurtin para dy vjetësh për interesat e Eh, më falni, për interesat e, e Trumpit. Mm -hmm. Zgjet. Apo jo, kështu që pak mësim duhet kishim ne. Në më thënë, a i u bësë si kur erdi zoti dhe soli lirin këtu e djerën tjetërën, pak mësim duhet kemi marrë nga historia si që kanë suar gjithë popujt, se ajo u bëmbit gjitha për interesa Amerikane dhe bombardimi dhe gjitha dhe sot për atë bombardim ka debata koma në botë sot i Kosovës, pra ka problemet e veta i, kanë qënë interesa amerikane të shtëfë, të pikërisht të, të dhënjë një roli NATO se cila ishte gati duke u eliminuar me qënëse ishte bërë zhdukur traktati i Varshavës një në tjetër, u morë një vendimi tilë, ka qënë një bombardim kundër uh, disa drejtës nërkomtare këtë e thonë gjithë bota, pra ka probleme i dhe i Bill Clintoni nuk është ajtë shumë, ajtë sa, A, ka ajtë probleme sa, Ai ambasadori amerikan Beograt, në Beograd ju kërkon ndjes serbëve për atë bombardimin, ai Chris Hilli. Pra, po Kosovës në Therb, në Thelb nuk nga i shërbeu diçka nga e gjithë kjo histori? Desha të pa, them këtë, që kur ti e di, e ke mësuar, kaq ta ka, ka dhënë historia këtë pjekuri, që këtu bëhet fjalë për interesa, mundë që tani interesat kanë dalë të tjera dhe në ato interesa ti sakrifikohesh ashtu si u ndihmove atëherë. Prandaj në këtë situatë nuk duhet të bësh këtë, po a i si shqiptar duhet ndimon të Kosovarët, interesat e shqiptarëve, këj kërëministri hyrë, dhe jo të mbande këtë fjalim, dhe prandaj, mm -hmm. duhet ishte më hiftot, më, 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 më këthjel, por a i e ka siel për ta përdorur, për qëllimet tjera fare, qëllimet për mendimin tim, janë ato që thash më herët, është sepse në Kosovë duhet të shtrijet pushteti i ti, jonë kuptimin pushteti i ti personal, por pushteti i ati sistemi që a i ka ngritur në Shqipëri, si shtash pra me oligarkin, me krimin organizuar, me mediat e kontrolura, që një piesë janë tashmë të lidhura me Kosovën, dhe Albin Kurti është një kundrështar i këti pushteti. Ky është problemi i matë që ka rama, dhe prandaj i duhet përdor tani në asjel edhe Bill Clintonin këtu në këtë, në këtë farës, do të që e unë, për ta përdor ose keq përdor. Mund të ndikojnë mesajshet që Zoti Clinton për të soli tek situata, flasim në Kosovë, po ashtu edhe, edhe në Shqipri, sa i ka thënë Shqiptare duhet tje në vëndin dhe në kohën e tyre në histori. është kënjë mesajshet edhe për Shqiprin? Uh për Kosovën po flasim tani se për Shqipërinë e di mirë se çfarë mesazhin. Nëse Klinti do vinte të jetë mesazh Shqipërisë, ë duhet të duhet kemi parasysh një gjë se këtu bëhet fjalë për një vend ku gjys mm. Gjusë milioni e, e, kusur Shqiptarë gjatë kohës së Ramës kanë ikur, prandaj thashë që është i keq informuar, i dezinformuar apo kupton ose s'di gjë se gjithë këto probleme që po shkojnë po për, po po braktisin vendin duhet i njohin minimalisht por ja që nuk i njohin, pra kjo është problemi i madhë shqiptarve dhe do të donim të gjonim diçka për këtë dhe kjo lidhet dhe me atë që tha Rama, me atë globalizimin se kjo njëhet si presidenti i globalizimit, që e ngritin në qjelë, këtë globalizimin, dërko që sot e gjithë bota dhe përëndimi, edhe mendimi kritik dhe intelektual, është që globalizimi është në kriz, edhe lufta në Ukrajin është një kriz e globalizimit, dhe sot po flitet për periudhën post-globale pikërish për një lojtë dështimit globalizimit. Mirë po, kënë gjeri, do më dhenë këtu jemi në atë skarën si dhe gjojnë shqiptarët, ku dinë shqiptarët nga këto gjëra, këto. Ndërsa për Kosovën, kjo është që ës Gjykoj se do të doja dhja se si ka reaguar, si reagojnë në Kosovarët, por unë nuhata, nuhata në për të, duke par edhe prezencën e sorosit atje, ati të birit sorosit, se gjithmonë është a i projekti, ajo përmëndjo atyre zonave se gjithë i pa informuar, sepse a i thoshtë e ja u dhanë shqiptarët mm -hmm. serbët ato katër qyteza, tha, qytete, ato kanë qënë banuara me, me Serbë, nuk janë dhanë, nuk janë dhanë shqiptarët, aty ka pasur kryetar bashkish serb të cilët u tërhoqën, jo se ja u kanë marrë shqiptarët me dhunë apo duke ju manipuluar votat anë njërin tjetrin, u tërhoqën për qëllimet e Vučićit sepse kërkojnë të imponojnë asociacionin dhe kërkojnë të imponojnë vullnetin e tyre duke mos respektuar gjithë atë marrëveshjen e famshme të Ohrit, por vetëm pjesën e asociacionit. Të gjitha këto kanë bërë që Kurti të reagojë dhe ti ky reagim duhet të shikojmë gjithë kompleksitetin dhe krizën, po kurse si të qortojmë shqiptarët, dhe problemë e madhë është kë, që kjo, kjo figurë, që është të rëndësishme, pa dushim, i shtohet një kori, kur Evropa e kërkon këtë për shkak të luftës në Ukrajin, pra se ju duhet të qetësojnë vëqicin, se vëqici ata i njohën zgjedhjet, janë këta Amerikanën dhe mm -hmm. Evropianën që i njohën zgjedhjet, apo jo, i than dhe hynë zgjedhje, i than dhe i njohim, kur vëqici tha unë ju bëj luft këtu, mm -hmm. Jo? Se kjo ishte ky është nën kuptimi i asaj në basi këtë qojë ata se do t'i qonde, këtë është i qatë dhe i bënde. mos atë do bënde një gjithë tjetër, se gjithka duhet mbyllur vakumi aty shteti ligjor, duhet një dignitet, o shteti im, o së shteti im, këtë. Apo jo. Uh -huh. Këta ndruan, ndruan rol dhe në vënd që të ti thonë vetës kemi gabuar, bile kemi gabuar shumë, dhe më herët me gjithë politikat që kemi bërë, që s'kemi quar për para politikat e pajtimit, po kemi mbështetur dy lider autokrat, këtej dhe andej, në Kosovë dhe në Shërbi, edhe në falë, edhe, edhe në Kosovë më herët me, po edhe, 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 edhe në Shqipëri, në vënd që demokratizohen këto vënde, edhe të ketë pache sepse ka demokraci, una, Këta mm. ja veshin tani kanë gjetur pikën më dobë dhe i sulmojnë Kurtin për mendimin tim në mënyrë të padrejtë, kështu që unë gjykoj që Kurti meriton mbështetje nga shqiptarët tani dhe zgjimin nga kjo shplarje trush që ju bëjnë me ndërkombëtarët, sidomos njerëz si Edi Rama që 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 i përdorin dhe i keq përdorin në këtë mënyrë, kemi i njohim prej kohësh tani, sill këtu armët kimike, atëhere, apo jo, dhe shqilë të armët kimike, që fiton të favorët e tyre, të të pas taj shqilë mua gjedinë, dhe tani i nëzori, se si donin ata, i tani i uf, ishte krenarë që i soli, tani thot ata janë rezik për ne. Shqilë këtu afganët që i lanë Amerikanët atje, edhe dhe smerën dhe veshë shpo bëhet me ta. Këpëtonë, duhet më arroj me këto politika, se këto vërtet i kemi partner, po si jemi fare vasal, do më dhe duhet qlirojët këtë popullë nga kjo. Edhe, pranda edhe, edhe, emrat t'ja u vën emrat shqiptar, emrat e prinderve, e gjyshërve, e stërgjyshërve, po emra Clinton e kështu, e historia i përqesh, e besoj se Clinton i, i ka zor nga ajo punë, po s'ka pas zbëj. E, këtë gjë nuk e dim, po. Zojë Lëbonja, a, ku ka vuar Zoti Kurti në optikën tua i referojmë këtu edhe masave ndëshkuese që Bashkimi Europian ka dhe ndaj, ndaj Kosovës, ka ga buar diku? okej, okay, pjesa e kërëm një rama që duhet më bështesi dhe duhet i më akoma më shumë uh, qytetarët e Kosovës edhe Zotin Kurti në mënyrën se si po vepronë. Po në thelë, Zotin Kurti, ka gabuar diku në gjithë të histori? N Kurti, që fse ka një gabim, bim, bendoj unë, mm -hmm. është ndoshta një loj në dërgjëtësimi jo aqë i mathë, qysh më herët se këtu duhet ndërtuar në atë në Kosovë duhet ndërtuar një Kosovë me dinjitet dhe jo një Kosovë që i var shpresat gjithmonë tek ndërkombëtarët, se ndërkombëtarët mundet që të ndrojnë për qëllimet e tyre. Domthon nuk është vlerësuar mirë fuqia e Serbisë që është ardhritja, interesi që ka Serbia, interesi që ka, më falni, Evropa për Serbin sot më të madhë për t'i bërë pra qëtësimin vëqicit, dhe këtu nuk i ka bërë ndoshta hesapet mirë. Ndonë se mund them që fakti që ka kërkuar një mendim për ta, për t'i bërë apo jo zgjedhjet, a do t'i njojnë apo si jo zgjedhjet, të regon që nuk është a i kokëforti që shkoj atje. Pas ta ideja, a mund t'i qonte ata me policë për t'i futur, apo mund mos i qonte, Këtu ndoshta mundet të kishte kërkuar përsëri me qenë si ju ka kërkuar. Unë duha të mbush këtë, këtë vakum. Por gjykimi im është që aji ka vepruar paka shumë në konkordancë me këta, por problemin e kryoj, e kryoan serbët që sulmuan në atë mënyrë sa i trëmbën këta, ndërkom të, të artan, po në hapet në i front tjetër dhe këta ndruan kard. Tashi, në moment që këta ndruan kard, mm -hmm. që në primi i kurtit ka ndryshuar, por këtu është risku. Luan dhe me atë, që unë dua që këtu të, të hedh një hap, se s'mund të qkoj ke konflikti i ngrirë, që duan atë ata ngrinë dhe njerë konflikti. Unë dua të fitoj t'i qka, unë po jap t'i qka këtyre në do më thënë marveshja e ohrit në fund fare, po të plotësohet e gjitha marveshja franco-gjermane, duhet që Vucici të pranon të dhe aji e, disa gjëra, aji, ska, aji kërkon vetëm asosacionin, ashtu si e do aji asosacionin, dhe këtu unë mendoj që kurtin thelmin e vetë nuk gabon, nuk disa ka bashkëpunuar pastaj me faktorin Kosovar brënda, mm -hmm. që të të për shtetin e tyre, pra dhe opozitën, apo se sa opozita mund jetë e gacë me të rëzoj dhe njëherë, si që rëzoj në kohën e pandemis, për interesat e Amerikanëve, Trumpit në të e të grenëllit. Këtë se dita themë, sepse në kohën okay. Dhe plus nuk jam aty për të parë se si ragon kurti vetë personalisht në ato takime në kuptimin se ndoshtë të ndikojnë edhe gjua që përdojnë, nga njerë edhe të mënyrës e si ti komunikonë, se si silesh brënda sajdhomës takimit, edhe ajo ndikonë për të kryuar simpati apo antipati për të parë si diplomat ose si më pak diplomat. E fundit pyetjet do të lutësha shkurtimisht, vetëm një minut në dispozicion kemi e mungesën e eksponentve të rëndësishën politik nga Kosova e, ditën e djeshme në ceremonin e pritës zotit Clinton, si e, si e interpretoni ju? Po kishin ardhë ata Clintonat e vegjel, ja ata ishin Kosova. Më, ishte një fyrje për Kosovë në gjitha drejtimet për mendimin timë. Ja, me që e deshe shkurt fare. Nuk e di se si janë fëtuar apo nuk janë fëtuar, por mm -hmm. duhet ishte thënë, duhet ta kishtë, duhet ishte thënë që janë fëtuar dhe s'ka në ardhur që se janë fëtuar, por dyshoj se nuk janë fëtuar, ashtu si që si nuk është fëtuar dy, dy ishë president për shemull, sepse e ka vendosur kësë se kësë është që përfajson gjithë shka, ja. Kërë e ministri s'ka nevoj për tjerë, se është i mjaftushën për gjithë. E qartë, felim dhe rejtë zëtë Lubonja për bisedën drejtë për së drejti, këna i si. Mirë, kemi qënë me analistin Fatos Lubonja në rubrikën Opinion, shkëpëtëm i bashkë, vjoni të qëndroni me njësën 24.